Dy muaj pas vendimit të kryesisë së Partisë Demokratike që i hapi rrugë propozimit nga antarësia të kandidatëve për deputet, Partia Demokratike është gati të futet në fazën e tretë dhe finale të përcaktimit të emrave. Duke nisur nga entja e 25 shtatorit, fillimisht Kukësi, më pas Dibra dhe Gjirokastra, do të jenë tre qarqet e para ku antarësia do të shprehë vullnetin e saj për përfaqësuesit që do të çojnë në logon e Partisë Demokratike në kuvendin e Shqipërisë. Komisioni Vlerësimit të Kandidatëve është në fund të punës dhe mandatit të tij për të përzgjedhur kandidatët për deputetë të propozuar nga antarësia. Nga 25 shtatori deri në 11 tetor, antarësia e demokratëve do të votojë për më shumë se 350 emra që komisioni do të kalojë në fazën finale. Në ditët e përcaktuara në udhëzimin e firmosur nga sekretari i përgjithshëm i demokratëve Gazmend Bardhi, antarësia e Partisë Demokratike ftohet të shprehet me vot kontestuese për listën e kandidatëve që kanë kaluar filtrin e komisionit. Degët e Partisë Demokratike do të njihen me emrat që kanë kaluar në fazën finale nga komisioni vetëm 24 orë përpara se të votohen, teksa lista përfundimtare do të vijë sërish në selin blu dhe do të merret në shqyrtim nga kryesia e Partisë Demokratike. Do të jetë kryesia e Partisë Demokratike dhe më pas Këshilli Kombëtar ata që do të përcaktojnë listën finale të kandidatëve të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 prillit 2021. Të mërkurën në selin blu, një listë me 24 emrat të propozuar kanë bërritur edhe nga shoqatet për ndjekurve politik, të cilët kërkojnë përfaqësim në listat e ardhshme të kandidatëve për deputet.